Festohet 60 vjetori i lindjes së Panajot Panos. Sot në mbrëmje në mjediset e shtëpisë së të ushtrisë popullore në kryeqytet, autori të 500 golave në 15 vjet karrierë, futbollistit më të famshëm shqiptar të Partizanit e të Kombëtares, lojtarit më popullor, i konsideruar një mit, një legjendë vërtet, i quajtur nga të huajt Peleja i Shqipërisë, një pushkash i vogël, ndoshta talentit më të madh që ka njohur futbolli kombëtar mbreti të vërtet të golit, panajot panos, futbolistit të niveleve të larta botrore, bashkë me përvjetorin i është edhe urdhëri i artë i nejmë frashërit si dhe një pension kreti veçantë. Një mbrëmje emocionuese në të cilën nuk munguan të jenë të pranishëm të gjithë bashkosit e ti, figure të shuare të sportit shqiptar, personalitetet të jetës shqiptare të sportit e të politikës.